Do me bëj bukur, po jo mër daja sal, jo, kam ardh me heq shëmtirllëkun e tepërt, jo se du me bëj bukur. Kam ardh me u bëj thjesht o daj, pa erë djerse, pa qime nëpër surrat, pa kështu si varikars, jo se du me bëj bukur. Ja erdhi një avion, edhe dy duhen. Se është tu e gjetë daja salcën, edhe që vononi çipi me i gjetë. Mos më zhgënje daja salcë. Lypje me stil. Si me stil, është pa stil kjo. Është pa stil kjo. Më gjuj dy aviona, se jam te berberi, kjo është lypje pa stil, me stil do ishte të thoja daja sa, më gjuj dy aviona se shumë kam jallë familjar. Pash familjen o çuna, pash Allahun për kokë të robe. Ore kam 2-3 ditë që kam menu strategjia e qifsha motrën, po nuk e di a do funksionojë ajo. Ma e që më gjellën. Pritet e tregoj strategji. Po du mbështetje i qifsha rob. O çuna, unë kam mendu tashi, ngjoni pak. Kush është pro popullit? Kush është pro popullit? Kush do bënte gjithçka për me ndru këtë vend? Kush do bënte çdo lloj sakrifice? Kush e ndjen veten shqiptar me zemër? Kush e ndjen veten mos me bë mrapa? Kush e ndjen veten për me bë revolucion për këtë popull? Kush? A ka më një këtu te live? Kush do me bëj historinë këtë popull si puna ime? Kush? E ka me të futur, se ka me të futur o kar. Ore, du me ik me vra vetën, o rrota kari, me shku te liqeni, me i qi motrën e ipta ato pallatet kat 12, t'i them Ramës, o e jep dorëheqjen ose ja u qiva motrën o hodha që këtu i qiva rob. Po kam hall se jep dorëheqjen e i kari dhe më fusim mrena në burg, po zbrita. Po se dha dorëheqjen e i qi rob të hidhen, pakën të vdesi hero, ja kam qi familjen pjell. Ore, kam dy ditë që e menoja, kam lënë për datë 14, jam karë. Me rob shtëpie po orë, Ë? Qa, jo, ore, qa parashutë, kështu më plasi kari, po mirë, të des aty, marrë dhe famë. Famë, qa famë vari kari, se unë do iki pjellë robe, po. Me shko më të heqë? Hmm? Ku ke unë, video? Ke unë të mrena. Po, prit ta shoh, kam lesh nuk, po kam i çi. Prit të që? Po, po. S'ke, ja. Ja, se ta. Oh. S'ke, të, ka pas ka kokë, verë. Nuk e se kam struar në parë. Verë kokën të shoh. Ara, s'ka A do mi liesh? Jo, jo. Edhe ato që kanë ngel. Hajde, bëj, hajde. Hajde, verë kokën. Hajde. Verë kokën. Me rob, o du me bërë revolucionin në Shqipëri, ja kam qi motrën. Le, s'ka gjë. S'ka gjë, se marrë. Hajde, lere tash. Ej, po janë ca kështu vllai. Ca që janë kështu me zjarr që futen te vesht edhe Po, e ke do dhe ke ti si ato? Pa është familja ke. Kam. Po pse si kam bërë në herë? unë? Po s'ke ta vetë. Ja, kush më ka marrë në Snapchat do ja qi familjen po se njoha, do ju qi. Oh, jo, I'm sorry. Ha, merre ta bëjë atë të mundës tjetër të parë. Jam live, të marrë për pak. A më gjonë? Gjithsesi, e di vetën muhabetin që thashë në fillim. Ha, ver. Në ndogje? E, Ja, ma, mos. Ti e ke mos ke frikë. se mos ke frikë, a? Ndogje ti thë mos ke frikë. O qia, ro, s'po marrë Mos e prek. Ora, s'po marrë të frymë, re. O mafia, bllokoj këto se ja u qiva motra! Bllokoj ropqira! Se ja u qiva rop! Kar! Qa piri qia motra? Verë, verë, se... A shku e lagjës? Verë, verë, verë. O ropqira! O mafia, bllokoj se ja u qiva motra, o kar! Ma, një sekund qa super bythe kjo, qia rop qa bythe. Prit kaloj pak të para, një sekund. Ja, që e ka qunë rop qiri, o ta qifsha familjen pjell, o ti qifsha rop, ma pjell motre, na jemi bërë këto çunat me super byth, ma ja u qifsha motrat, si ka mundësi më vëlla? Qa bythe kam bërë rop qia e palestër, thu? Ha? A, palestër? Jam bë qia rop, qa bythash kam bërë, mër me rop, sa, e pe qa bythe kishte pjell ropshi? O ja u qifsha, ja jeni bë si rop qira, jeni bë si pjell motra, ja u qiva rop ju që shkoni palestër, si pjell ropsha. Jo ju që shkoni për të bërë ushtrime, ju që bëni bythën atje si pjell motra, se ja u qiva rop. Verë, verë, Qa vere vere na hutun kara, s'po di qa bythë të shohim më para. verë, verë. Oh, Oh, mos e kap të të hunda. nuk ka to. Wow! Wow! Po rria për ta heqim tani. Ah, Okej, po këtë të hundë si ta heq, qia rop qa desha unë kari që e bëra këtë. Mos, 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 mos. Nuk mirë, ha. Ma e ta heqim. Oh! Oh! E ke datë, e ke datë, e ke kuç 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 kuç. Mos. Oh, oh, oh! Oh, Alex Visha, oh, mos, mos, mos. mos. Oh, oh, Alex! Oh! Ha se hoqe, hoqe. Oh, zio, oh, Alex Visha. Oh! Alex Visha, ma. Alexin e kam si zoti me rob shtëpi, për të them Alex. Oh! A më bërë se... O, një sekondë, një sekondë, një sekondë. Prit marr pak frymë, bu. Ah, mirë. Shia ro, sa është dhimbshme, prit një sekondë. Si ka mundësi që... Ua, shia ro. Merë, merë, çik frymë. Një sekondë, një sekondë, më prit herë, më prit që të coka, më rob shtëpi, prit se ja ke shi rob. Hajde ish, hajde. Bëj sikur se ka menjën, gjatë se të shoh, një sekondë, bëj sikur po shoh telefonin. Hajde. Hajde pa menjë ti e burr, shia. Aaaa, shia motrë. Hajde se s'ke gjë, ha. Po u çik i fortë e burë. Qime hoqe, për s'ke që hoqe. Si u po fytyra? I vari kars. E mu zbarë, po. Po, are. Flokët janë si. Për qëtë, se kam qetë. O mafia! O ja u shiva rob, te hodha me gjithë telefon, o kar, futja blok se ja u shiva motrat, o kari. A ka komshi këtë afër? Futja blok se ja u qiva rob të pill rob. O mafia do të fus karin mu në stomak, po futja blok tyre pill motrave se ja u qiva rob. Ah, pederast, ah, pederast, ah, pederast, këtë ta qiva motrën e rob shirë. Për gojore qenke. Jam për gojore e pill motre, jam edhe për llap. A do të llapo herë motrën, t'ja fus herë llapën. A do të llapo herë motrën, t'ja qi fisin mungoj. T'ja fus llapën, llape, llape, hys, t'ja po se kam llapën. Si lopat bore, o të qifsha motrën, e ke bërë, llape, a, hys të ta qiva rop, pill motre, varigarist. Ja u qifsha familjet në pill. Ja u qiva rop, rrini mirë, kara. Ja, kjo Sara. Ma zgjuj lule, oj pjellë rrofshe me na zënë ekranin këtu kot, me çu lule, ju kësë ta qiva familje pjellë, më na blloko ekranin, pjellë matre. Çon lule këtu, ja, ju kësë të qiva fisin goj, sa me zënë ekranin këtu, gjun lule këtu bllokon ekranin, ja. Ju ta qifsha familjen, vdeksh inshallah, me kancer mund, bum, mund, mund pjellë robëve. Se s'di ku të them me qifsha rob. Do të vi dita shpejt. Po do vi dita shpejt që do më hash karin. E di sa shpejt do vi dita që do më hani karin ju që thoni do të vi dita. A di sa shpejt do vi bjer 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 në njërin do t'ja shi motrat mu motër. Fisqir, pjellë motre, varikarist. Do bëjmë apo? Ah, po, ta mbyll live-in unë. Edhe po futem. O, çuna, ja, futen në grup to, futen në grup të pjell motrat. Futet në grup jo au qifsha familjet në pjell, ja. Kanë hap grup me emrin klasa, shife. Ma fis shire femra, ma pjell motre, grup. Për çfarë do bëjmë grup me ju ju qifsha rob, qim rob të njëri tjetrit, ik se ja u qiva familjet në pjell. Grup me mu ju pjell motre. Rob qire, doni grup ju se ja u qiva rob me gjithë Snapchat e kush, y rob qire, ik se ja qiva rob. Ika, o mafia, po vit marrë për gjysë ore, do futemi live kur të bëjmë zgarë, ose do ikim bëjmë zgarë. Ika, Ika futuni, bëni follow gjithë, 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 gjithë se do vi për pak. Love you, bye, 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 Puthi Kastro? Ja nga lofshit mirë çuna. Di me puth kështu? Mua. Jo ashtu se ashtu. Mua. Mua. Po kjo i nushi, kush është kjo? Ç'ne? Mari për. Ç'ne? Do jetë shumë kjo që kam follow back apo jo? A është çun kjo i nushi? Shiko, hajde po ta bëj herë vari karin, s'kushton gjë po ta heq, po jetë çun. Mua. Ika love you krejt be ciao, po futem live për pak.